Mesafër të ndëruar, kam derin që përshëndes gjithve dhe emën të Zotit Shpis Deni Metës dhe Vençanti dhe emën të grupët muzikor Mladi Talenti Sfarë të shërojnë në misarë dhe në Gjermani. Pas ta i urojmë special Deni Metës për sjedhë në vazës trashëgim një jet. Kurse në vazhdojnë atash me programin tonë familjar, vazhdojnë me përësi. Atëre vazhdojna me nonën Sofi. Ata në mënia. La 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 la. Ai ka dal da no gjitha ku vazhdova, wallahi ku vazhdova. Bravo. Lai ku vazhdova ide, që she koma të ato, wallahi koma të ato. E bëgjaj me homa, o në t'i në gjërë mëllia, Belgia, i dhirë Kosova, o dhirë Kosova, la. Once the way came out there, why did it? I bo paraj, vladu vetë për qëllë vazës, kurse për të një sotin e salë. Ashtu e kësa banane me fërë madhe. E ku shonda në hajde, o penu dhorel, lëllo penu dhorel. E pëllu në gjyshe shpiz, oja këlloj kogem, aja këlloj kogem. O që pëllu në gjyshe, lëllë e këtë vel, i e përse në ka gjyshe, o mese në vel, o i mese në vel, për në në nëllu. Reshtu special, Sali. Sali, special, Viki. I rom për qëllë vazës, për tërë mësa për në salë. E dhe muzikë më në, jasha. Reshtu vetë a gjëvici. Special për nënën e lunit dhe vale. Lama, lama, lama. Yeah.
Njështë të special, shkë gjënë më beti. Por gjishën Sofina Valde. Njështë të dini si rëmë për qëllë vajtës. I e dhe lunë Sofina. Lëso të me shëf. Lëso të me shëf. E për lunë gjishën shvizë. Për në qëllë vajtës e dhe vetë. Ah, me se le vetë. Jasha zangë së foni, jasha ma halabat. O ke ma det, kone në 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 në. Ado zangë së foni. Shumë falderit.